Pastaj do fillojmë mësojmë këto numrat nga 20 deri 30 zona bëjmë më përshtypje se do quajmë numrin e madh të vdekurve mbi 200 sipër. Ditëve të fundit s'pa ku na vin informacione dhe lajme për numër të madh të vdekurve nga të dyja palët. A mund të jetë ky një argument apo një çështje e cila mund të shtyej palët drejt një lloj negocime dhe ulës e tensioneve, apo nga kjo nuk ka këthin prapa? Izraeli nuk ka ndërmën të ulët me asin pal, deri në momentin që Izraeli nuk kap një rezultat të dukshëm në teren duke larguar Hezbollahun nga ty, për të bërë këthimin e njerëzve gati 200.000 vetave që kanë lëvizur nga veriu Izraelit në pjesën e brëndshme të Izraelit. Një, e dyta, pa u bërë zgjedhjet në Amerikë dhe pa u vendosur presidenti i ri Amerikës, harroje se Izraeli ulet me një palë që të negocojë. E treta, cilët do jenë palët që do negocojnë? Jemi në situatë që Perëndimi nuk flet me Rusinë për shkak të situatës në Ukrainë. Lindjen e mesme ke luftë. Në Kinë tensionet janë shumë të larta dhe në gjithë botën tensionet ekonomike, politike dhe luftarake janë shumë të larta. Cilët janë palët që do ulet që do negocojnë? Momentin kur kryeministri i Izraelit, qeveria e Izraelit nuk vendet e bashkimit evropian kanë disa iniciativa. Vendet e bashkimit evropian kanë vendet e bashkimit evropian i dashur. Franca është shumë aktive, që ti urtë. Vendet e bashkimit evropian i dashur i kanë larë duart. Momentin që OKB-ja e konsideron kryeministrin e Izraelit kriminal dhe kryeministri i Izraelit e konsideron sekretarin e përgjithshëm të OKB-s njëri të padëshiruar. Kush do ulet do negocio? Dhe në anën tjetër, kur Irani, që është një vend antar i OKB-s dhe ka mbështetjen e dy antarëve të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, si Rusia dhe Kina, merr dhe lëshon armët e gjeneratës fundit kundër një vendi pavarur që nuk e kanë kufi, siç është Izraeli, pra nga ana tjetër, lëshoi 200 raketat nivelit lartë. Pra është një akt lufte mirëfillt, çka kujton? Pra ne jemi në një luftë. Thjesht nuk e pranojmë që jemi në një luftë. Ka që thjeshtës. Pas këtyre sulmeve të fundit të Hizbullahut, a mendoni se ajo është rikuperuar si forcë nga goditjet e fundit të cilat i mori nga ushtria izraelite, ku vran gati të gjithë krerët të saj? Nuk ka marrë nga ushtria izraelite. Ka marrë nga shërbimi ushtarak izraelit, nga shërbimi civil izraelit, ka marrë nga inteligenca. Por goditjet janë ushtria tani ka pavarësisht me aeroplan ushtarak, edhe CIA me aeroplan ushtarak, nëse nuk ka aeroplan civil për këtë punë, por është aktiviteti i shërbimit. Pra, Izraeli ka treguar që është nga pikpami e aktivitetit të inteligjencës dhe shërbimit inteligjente është bukur larg krahasim me tjerët. Por tani jemi në luftën atje ku ka ushtar, ku ka njerëz që po pritën për ditë, ku ka njerëz që po plagosen për ditë. Ne kemi parë luftën në Ukrainë, ka filluar më shumë se 2 vjetë e gjysë për para, gjithë thonë hë dhe një muaj, hë dhe një muaj, dhe kemi hyrë në, edhe pak mbrim në vitin e 3 dhe hyrë për vitin e 4. Që që këto janë nga do luftëra që zjasin, eksperienca e luftës fundit në Liban për asaj të viteve 80, të rëgoj që zjati rrët 10 vjetë, nuk është shka që duket në fillim, pastaj do fillojmë mësojmë këto numret nga 20 e 30 zona, bëjmë më përshtypje, se do quajmë numrin e madh të vdekurve mbi 200 sipër.